Zgjidhje ka me mua Kulla, Rama citon aktorin, duhet teatr i ri. Kryeministri Edi Rama ka vijuar edhe sot që të sjellë qëndrimet e aktorëve dhe regjisorëve të ndryshëm për çështjen e teatrit kombëtar. Rama ka përcjell një tjetër mesazh të një artisti që është për shembjen e teatrit kombëtar. Sot kryeministri ka zgjedhur të sjellë mesazhin e aktorit dhe regjisorit të njohur të skenës shqiptare, Niko Kanxheri, i cili shprehet se duhet një teatr i ri. Sipas tij, godina në vetvete nuk sjell nostalgji. Historia e teatrit kombëtar do të mbetet e dokumentuar në arkivën, fotot e shfaqet, dekoret, kostumet, muzikën. Krijuesi shumë personazheve të veçantë në skenën e ekran, Niko Kanxheri, ka në dorën e tij si pedagog, edhe në formimin e shumë aktorëve të rinj në vite. Asnjëherë i zhurmshëm, por shpeshherë i pranishëm me rolet e tij në veprat e suksesshme të teatrit dhe të filmit shqiptar. Niko Kanxheri ka qenë i pranishëm edhe në debatin për godinën e teatrit, ku pa diskutim e drejta qëndron në krahun e shumicës dërmuese të komunitetit teatror, pjesë e të cilës është edhe ai. Si gjithë një thjesht, por në mënyrën e tij të veçantë, aktori i spikatur ka formuluar edhe opinionin për këtë çështje, shkruan Rama, ndërsa citon më poshtë dhe mesazhin e aktorit Niko Kanxheri. Teatri kombëtar për mua duhet bërë i ri. Nostalgjia për dy godinat e ndërtuara për të qenë provizore. Duhet të shbëhet. Për mua, po ma ndërtojnë shtëpinë time moderne të bukur, të mirë, komode dhe papritur, u nxjerr një arsye tim të ri. E çfarë duan ato kulla atje? Janë dy probleme që nuk qëndrojnë bashkë. Brenda tyre është një justifikim. Godina në vetvete nuk sjell nostalgji. Historia e teatrit kombëtar do të mbetet e dokumentuar me arkivën, fotot e shfaqeve, dekoret, kostumet, muzikën e të tjerë. Ç'lidhje ka me mua Kulla?